Atëre, po ju falenderoj, na unë me një pjesë të ekipit, do me thonë, kryesisht ata që gravitojnë nga kjo lagje, kemi dalë sot ta vizitojmë këtë lagje edhe të flasim për problemet që i preokupon këtë lagje dhe për atë që ne, unë, në vërtet, do të bëj si kryetar Prishtinës për lagjen Dardania. Lagja Dardania do duhet të ishte lagje shembull, sepse me gjitha ato temelet i ka të ndërtuara mirë dhe është një lagje e urbanizuar përveç dy pjesëve për cilat do të flas tash, po fatkesisht nuk është trajtu dhe nuk e ka pas vëmendjen e duhur nga kreu i komunës deri tash, nga asnjëri mund të them. Kjo lagje, do më thonë, e para, si që përshin edhe vetë edhe këtu ku jemi, balafaqon me probleme kryesor të parkingjeve dhe të ngarkesës së trafikut dhe me papastërtin. Këto e në dy prej pikave ma të rëndësishme dhe përveç saj është edhe me siguri. Ne kemi parking nën toksori cili ka qenë ndërtuar edhe ma heret, por nuk shfrytëzohet nga banor të lagjes për shkak të siguri, sepse ata nuk mund kanë frikë ta shfrytëzojnë atë, sepse shfrytëzohet është bërë një farqerë dhe narkomanve dhe askush nuk e ka trajtuar këtë problem. Gjëja parë që do të bëjmë është do të ndërtojmë parkingje aty ku ka nevoj dhe ne kemi identifiku disa pjesë ku do të ndërtojmë parkingjet. Do të merrem me pastërtin, po shihni çfarë gjendje të tmerrshme është, jo vetëm jashtë objekteve, po edhe brenda objekteve, mirëmbajtja e hyjmeve, domethënë liftave, podrumat, ku gjithçka është potencial edhe i burimit smundjeve, potenciali i smundjeve. Pra siguria është një prej pikave që shumë i shqetëson banorët e kësaj lagje dhe ne kemi prioritet për gjithë qytetin, por veçanti edhe për këtë pjesë të qytetit, çështja e sigurisë do të jetë prioritet në shumë në kohë të caktuara, në pjesë të caktuara, qytetarët nuk guxojnë të lëvizin lirshëm për shkak se grupet e caktuara janë të, domethënë narkoman kryesisht, e po i shfrytëzojnë për gjëra të këqija. Në aspektin urban e kemi pjesën të qëndërlidhe të pjesa postës regje, si shku do të ndërtojt gjamia re dhe deri të keku, ne do të atrajtojmë këtë pjesë dhe do të merrem me vesh me pronart, po ndoshta edhe me ato me dhe me banesa që janë afër rrugës, që të bëjmë një zgjidhje ku poshtë të ndërtojmë parkingjet dhe lart të shkojmë të fitojmë në lartësi bashkë me partneritet privat o publik, të ndërtojmë sepse kanë mbetë shumë keq ato shtëpia aty, janë krejt jashtë konceptit dhe dukjes së kësaj pjese të qytetit. Dhe po ashtu prapa shkollës e Gjemail Mustafës janë disa shtëpi, disa objekte të cilat ato duhet të hapen, të lirohen dhe natyrisht të kompenzohen pronar për këtë punë. Kjo lagje do duhet të ishte model se si duhet të organizohet një lagje urbane dhe jo kështu si ka mbetur deri tash. Ashtë dhe që në regulluar, keni po ai, keni pas pasoja që ka qatë ka shumë propojnë e po ai. Në më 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 shka kanë këmë të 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 Atër kur po flasim edhe për sigurin, është një për i shembojve, fatkesisht nuk është i vetë mi objekti tjilë, po flasim e një qendër të urbanizuar,
ja ku i kemi banesat, ku luin fëmit, dhe kemi këtu një shtëpi të tillë, e cila shëndru në qerdhët e narkomanve. Ne nuk do të lejojmë gjërat e tila, ne do të trajtojmë me urgjens gjitha këto pikat të cilat cenojnë sigurin e qytetarëve të Prishtinës, e aq më shumë në lagjet të tila ku po thuj si gjithë qka është, dhe më thonë, është e mund shme të funksionalizohet, sepse ka një plan, ka diçka që ka egzistu, dhe thjesht për neglijens ka mbetur krejtë të raste, e po them fatkecish nuk është e vetmja, i vetmi objekt që cenojnë sigurin e qytetarëve të Prishtinës. Pra, qeverisja aktuale ka intervenuar dhe krona private, kur kanë konsideru se duhet të intervenojnë. Pra mundësia për të intervenuar dhe në pronë private është e mundshme, kur është në pyetje siguria publike, dhe pastaj gjitha tjera mund diskutojnë me tutje.